si rezultat i një riangazhimi të Francës në rajon përmes angazhimit të drejtë për drejtë të presidentit në kërkim të një marrëdhënie shumë konkrete dhe shumë produktive për Bashkimin Evropian dhe për Ballkanin Perëndimor. Një marrëdhënie e cila duhet të tejkalojë procesin tradicional të integrimit evropian dhe duhet të jetë në gjendje që në çdo hap të japë vendeve të Ballkanit Perëndimor mundësinë e ribashkimit me Europën, pa rënë në kurthin e traditës procesit integrimit, i cili në këndvështrimin tim dhe fatmirësisht në këndvështrimin e presidentit duhet vazhdoj bazuar në meritën e çdo vendi, por nuk duhet lënë që të bëhet një arsye për ankth dhe pasiguri në raport me të ardhmen europiane të vendeve tona. Ankthi dhe pasiguria vinë si rezultat i vështirësisë së brendshme të Bashkimit Evropian për të zgjeruar në rrugën tradicionale. Në kushtet kur autokracit po marrin gjithmonë më shumë një avantazh në raport me demokracit, si rezultat i mundësisë për të marrë vendimarrje strategjike dhe për të marrë ato shpejt. Dhe jam shumë i lumtur që në fjalën e mbrëmshme, presidenti e tha shumë qartë që zgjerimi i Bashkimit Evropian nuk duhet të pengojë ribashkimin e Europës. Dhe për këtë unë jam shumë shpresplot që presidenti do të udhëheqë një proces riangazhimi të Bashkimit Evropian në funksion të ribashkimit të Europës për të ndërtuar dy binar të një treni ku nga një anë çdo vend do të bëjë detyrat e shtëpisë, ndërkohë që Bashkimi Evropian do të vazhdojë përpjekjet për të reformuar zbrendshmin, dhe nga ana tjetër, marrëdhëniet mes Bashkimit Evropian dhe çdo vendi do të jenë marrëdhënie shumë më të thella me impakt të drejtpërdrejtë në ekonomitë tona, me impakt të drejtpërdrejtë në jetën tonë shoqërore. Tashmë janë 100 vjet, më shumë se 100 vjet në fakt. 101 vjet marrëdhënie diplomatike mes Francës dhe Shqipërisë. Dhe marrëveshja e partneritetit strategjik që ne kemi nënshkruar me qeverinë e presidentit Macron përpara pak vitesh është një gur themeli mbi të cilin do të ndërtojmë më tutje një rrugë të gjerë bashkëpunimi. Nuk dua të marr kohën tuaj dhe të presidentit këtu sepse fakti historik i kësaj dite është prania e tij, jo prania ime, duke shtjelluar se sa shumë ne e kemi dëshiruar dhe dëshirojmë Europën dhe se sa shumë Europa në mendjen tonë është e lidhur me emrin e Francës. Dhe sa shumë emri i Francës është i lidhur me Europën. Për 1001 arsye. Por dua të them vetëm që sot ne kemi një dëm shumë inkurajuese. 80.000 turistë francezë kanë vizituar Shqipërinë.